Qyteti i Korçës dhe fshatra turistik të tij vazhdojnë të mbeten të preferuar për pushuesit e fundjavës. Shumica e tyre zgjedhin periudhën pas festave të fund vitit për të kaluar të shtunën e të dielën në qytetin juglindor, pikërisht për t'u larguar zhurmës së kryeqytetit, por edhe për të vizituar Dardhën, Voskopojen e Boboshticën. E zgjedh për ajrin e pastër, për mikpritjen, që duhet ato të parën, për pastërtinë dhe për ushqimin. Para një jave kam bërë rezervim për fundjavën, sepse dhjetori ka qenë shumë vështirë për të gjetur vend në këtë hotel. Dhe thjesht po shijojmë tani. Dje kemi ardhur dhe sot kemi ditën të organizuar për në Dardh. Për mendimin tim është periudha që ti mund ta shijosh qytetin, sepse nuk ka shumë grumbullime njerëzish, edhe unë jam person që dua ta shijoj për qefin tim, me të ndryshe, kështu që mendoj që ishte periudha e përshtatshme për të rezervuar. Ne dje kemi ardhur edhe po mendojmë të ikim në Dardh, nesër të ikim në Voskopoj, pastaj nuk e di, çojmë. Nëse duan një vend që të rinë larg zhurmave, duke qenë se ne kemi ardhur nga Tirana, të vinë të shkojnë Korçën. Vaskë Progri, i cili ka lindur në Korçë, por prej 30 vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, na tregon se pjesën më të madhe të pushimeve të tij zgjedh t'i kalojë në Korçë, pikërisht për atë çka qyteti dhe fshatrat ofrojnë ndryshe nga çdo vend tjetër. Korça gjithmonë ka kulturën, muzikën, ushqimet, njerëzit. Fshatrat normal që janë të Korçës janë të veçantë, sidomos ke Boboshticën, Voskopojen, Dardhën. Çdo fshat për shembull prapë ka kulturën e saj. Edhe qyteti normal që ka mbajtur ato traditat, po ushqimet e fshatrave nuk i gjendot asnjë vend tjetër. Për operatorët turistik, edhe muaji janar ka patur rezervime, madje jo vetëm në fundjavë, por ka qenë një fluks pak më i ulët krahasuar me vitin e kaluar, kjo ndoshta për shkak të mungesës së borës në qytet. Tradita, mikpritja dhe cilësia e shërbimit janë disa nga arsyet pse Korça ngelet e preferuar. Muaji janar vazhdon të jetë mirë me rezervime, fundjava kryesisht është e zënë gjatë gjithë muajit. Gjatë javës ka lëvizje, po është vërejtur pak rani në krahasim me vitin e kaluar. Basta dhe për shkak të borës që nuk në ka irdur akoma në qytet. Janë shumë motive, faktikisht. Mikpritja, cilësia e shërbimit, ushqime tradicionale, serenatat korçare, e bën një fundjavë ndryshe, larkë zhurmave të krye qytetit apo të rejtheve. Korça është një qytet që e ka ruajtur traditën ndër vite, edhe hotelet e bujtinat ka ruajtur stilin tradicional të ndërthurur me moderni, dhe ushqimet kanë ngelur pa ato tradicionalet. Serenatat korçare janë një tjetër arsye për të cilët turistët vazhdojnë ta zgjedhin Korçën si qytet. Një tjetër arsye pse vizitorë të shumtë zgjedhin juglindjen për të pushuar janë edhe gatimet tradicionale. Ne gatuajmë gatime tradicionale si byreku, keku, petuat ofshira, sheqerpare, reçelra të bëra vetë, ndonjë mbërsi që bëjmë ne tradicionale, traanaja, të gjitha llojet e gatimeve që klientët preferojnë. Rreshjet e dëborës të rëna gjatë ditëve të fundit kanë bërë që vizitorë nga qytete të ndryshme të vendit të zgjidhin të kalojnë këtë fundjavë në Korçë, duke mos humbur edhe bukuritë që të ofrojnë fshatra turistik të zbardhur nga bora, kryesisht ai i Dardhës, i cili njihet për sportin e skive.